Jam parti të mëdha, po flasim në rastin e Partisë Demokratike, pa diskutim që është një parti e madhe, ku dhe ambicjet janë të mëdha dhe konkurenca është shumë e madhe, profilet janë të mëdha, janë të shumë llojshme dhe ka të rinj nga profesione nga më të ndryshmet, ka persona të afirmuar që kanë një karrierë të afirmuar politike, ka senior të partisë politike që sigurisht partisë tonë që kanë një eksperiencë të madhe dhe do të thoja është shumë e vështirë që brezi i të rinjve ta avancoj shumë shpejt. Jemi një parti në fund të ditës e djathtë, e qendrës djathtë, që sigurisht në brenda konservatorizmit të saj, aq sa mund të themi që është konservatore, respekton jashtë mase edhe legacyn, historikun, kontributet në vite etj etj. Kështu që është terreni aty, por duhet një punë jashtë mase e madhe do të thoja, edhe nga eksperjenca ime.